Klanca, unë jam duke e vojtë u shumë mos ma vere, po me dërtet nuk e kam shumë të vështirë në zgjedhjen e sotme. Si që di edhe ti besoj, kanë ngelur një vënd bosh. Katër vajza kanë kaluar në Netet Live, kanë ngelur një emër për të shtuar kësaj liste, për të plotësuar 500 finale. Kam një dilemë shumë të madhe, nëse ti me të vërtet je gati për një hap kaq të madh. Netët finale të X-Factorit janë një përgjegjësi shumë e madhe, duhet marrë shumë seriozisht. Duhet talenti, duhet paraqitja skenike, duhet grinta, duhet siguria, po duhet ta duash shumë fort o Kleanca. Kleanca, unë ta dua zërin e ëmbël, ta dua paraqitjen skenike, ta dua dhe emocionin. Por nuk të kam parë grintën në sy për të marrë vendin tënd në këtë peshqe. Nuk të kam ndjerë sikur ti më të vërtetë do këtë rol, këtë vend më shumë se çdo gjë tjetër. Nëse të pyesun ty tani, a e do më shumë se gjithçka tjetër, çfarë do të thuash? Po. Po. Nuk jam e bindur. Nuk jam e bindur që kjo është me të vërtetë ajo që do. Por unë dua të rrezikoj. Unë dua të bëj një hap që ndoshta edhe do gaboj. Ndoshta edhe po gaboj. Nuk kam e bindur. Por dua të shtohesh peshqe si me finale. Oh, gjatë goja të përma nëzirë. Shumë falem dhe. Kleansa, lajmet mira apo? Lajmë shumë i mirë, kalo. A, moj Kleansa, ma thua lajmet mira se kur jemi në ditën më të trishtuar tjetës tënde. Si të të thuash me këzim? Ishte pak më dramatike, besoj se të tjerë nuk i ditë të tjera, ta ma ishte në më dyshje se ishte vendi i fundit që kishte mbetur, kështu që... Po më jep një gëzim, oj Kleansa! Jam shumë e gëzim! Unë do kësha ullurin e po tisha e fundit e të kësha marrë vëndin e fundit! Jam shumë e lumëtur, jam me lumëtur se kur. Njerë ju me lumëtur në botë për momentin. Bravo, është amam si të kapësh biletën e fundit në një avion dhe një destinacion që i ka ndruar gjithë jetën. Absolutisht. Fluturim të mbarë edhe mbaj kuotën e fluturimit lartë, pa turbulenca. Me krenari. Mirë se vjen në kastin e X-Factor Kleansa nga Tirana.